Nxënës sja Edonisa Brahimaj, nxënës e shkollës e fshatit e cila mban emrin dëshmorët e kombit, do të interpretoj poezin me titull Çlirimtari, kushtuar Lahi Brahimajt. Në përgjurëmet e jetës kërkuam, me gjatë faqët e historisë që luam, gjakullë e të shmorve, me krenari, gjithmonë në kujtuam, se qoqë për di në djeli, se që për jehon kërnga, se në duka gjenë, e ndë për ndihë e zëndja, se kërnge që fëtëdis, në kullat për dhe gjohet, se hisë pushka, e krisma i volomet, ashtë liria për ty, nuk pas ka kupim, thot Kosova, jam krenare, që t'kam birin tim, për bol armikut, gjithmon si luaj, nuk t'u transyri, për këtë vatan, thot pa drejtësh, në hokë qëndron, por nga nërg, një porosi në dërgon, bivarët të shokve të mi, gjullët të miqoni, para varëve të tyre, kryetjarë që të ndroni, kullave të gurit, të sladat mi dërgoni, me këng e kënari, sot të kësoni, të lumbi ljerit, edhe sot, përbazët mi një svit, por në shëpi i dirë, do të kësehet një dit, do t'i e kuftim historis, do t'i e vlerë pavarësit, gjdo shpite të t'i bej bon, si me ndire e mon, titullin që njërin tonë, dhe gjithë kohra që histori, svidun të qejas, që njërin tonë i gjërin, ndërë i mbarë shqiptarin, në fortesa që luftes, në sëkulla guri, po ndihet mungesa, e një buri, shokët nga ndoli, e në shqiponja së rrët emrin e ti, emrin e një trimi, gjuani betejave, Lahi Brahimin.